Kretë kena qef me pas dhomë super të bardhë, ama në mënyrë natyrale shumica prej neve i ka ngjyrë si të verdhë. Edhe kjo është normale, nuk është diçka me bo marak, po për shembull në raste të caktuara kishim pas qef me pas dhomë më të bardhë. Sigur në këtë rast më kujtohet me u kom një video e martesës ose e fejesës, edhe për shembull ambienti është shumë i bardhë onash, që momentin që na buzëqeshëm, vrehen tani dhomë që janë pak me ngjyrë të verdhë. Edhe në çato momente kishim pas qef për shembull me i pas të bardhë. E masi në mënyrë natyrale nuk mujna me i bo të bardhë, mujna me i bo me editim. Që kjo zbardhim është për video, domethënë kena me bo në Premiere Pro. E nëse doni edhe për foto me bo një tutorial se çysh me i bo dhomë të bardhë, ata shkruani në koment edhe unë e këshyri tani ditëve tjera e boj edhe një. Për me bo qëtë efekt doni me pas Premierën prej vitit 2018 e kënej, se ma herët nuk e ka pas një pjesë ku na ndihmon për me selektu ngjyrën. Kështu që nëse e ki për 2018 e përpjet, je në rregull. Çka kena me bo mas pori? Kena me marrë një video, çata që e keni edhe jo, edhe e qetni në timeline. Edhe që të video e duplifikojna, e mojna aletën shtypt edhe e bojmë drag për mi, ose e ngrejmë përpjet. Pse e duplifikum se kena me e bo një mask që të rreth gojës, ku na vyjnë veç qata me e bo drag. Shkojna tash te effect controls, edhe e zgjidhëm ose lapsin, ose këtë elipsin. Po ma letëm kishar me laps, se e di saktë se ku ka me e bo mask. Nëse ka njëherë nuk ju len që shto me kliku, është për shkak që është shumë e vogël, edhe tash për shembull e afron edhe e selekton. Edhe shkojmë te effect controls, te maska këtu ku e keni, e selektoni edhe e bëni track selected mask forward. Njëherë domethënë kjo e ban track ose e ndjek nonën e djathtë komplet lëvizjet e gojës se çka kanë më bë. Nëse të pëlqej kjo video bëni like, edhe nëse doni me bashku channelit mundesh me bë subscribe për me pa tutoriale të tjera. Tash e këshyrëm se çka ka bë moska. Okej, është mirë deri dikon, po prej qëtuit nuk po më pëlqen. Domethënë prej qëtu po du me bo një përmirësim, edhe mujna me shku prap, me bo këta qështu qysh deshtë më herët. Edhe tash du një me bo prap selected mask forward që me përmirësu këta në ndjath që e ka bo më herët. Mën është me nalë edhe në gjysë ka njëherë, edhe me këqyrë se që ka bo më herët, domethënë e she a u përmirësu ajo. Okej, pas ka nevojë edhe për përmirësim edhe qëto, po njëherë ta vazhdojnë atë që ta ku e la. After Effects është më mirë për me bo track, amo Premiera mënët për në fytyrë nuk e ka fort problem, po për trup ose objekte tjera ka njëherë ka ma shumë problem. Që kënej e ka bo track shumë mirë, tash mujna me bo prej qëtuit track backward, që domethënë prej qëtuit thët bane ndjekje kona majt, edhe përmirësoj që ato keyframe-a që ka jenë konë ma herët të përzim, po edhe kështu kur s'ko keyframe-a që ti normal 3. Okej, tash u kry edhe tash pe këshyrëm, është super. Qashtu që shkena desh. Të me thonë, mëni me nalë këta nërfuni edhe me e po sakë se qka jena të bo. Që ku i keni edhe keyframe-at ku mëni me po. Shkojmë te color, edhe shkojmë te curves qëto, edhe që kjo pjesa është që Premiera prej 2018 ose ko, do më thonë versionet më herët nuk e kam pos. Na kena pun me qëta hue versus saturation, e gjon një pjesë ku kjo ka kesh, edhe tash do një me pas selektu me qëtë pjesën ku është me mosk, mos harroni. Edhe e morëm këtë eyedropper i thojnë, ku ti e kalzën se cilën gjyrë me e morë, edhe për shembull shkojna te qëtu te dhomi ku është kogja i verdhë, edhe tash kur e selektum këtu, na kalzën se cilat ngjyra i ka qaj dham. Edhe çka na vjen neve krejt është që ta me ngrej pak si te poshtë. Edhe pe vrejni që deri qëtu, qështu ke, qështu u bo. Po, në këtë rast është në rregull, dhomt janë super, amo pe vrejni që e ka kop pak edhe lëkurën, se moska është në qatë vi qëty, edhe dhe me thonë ndikën ngjyra se edhe fytyra është orange, sikur dhomë që janë si portokall si verdh. Edhe për mi ik në kësoj është mirë me bo feather qëto, unë në këtë rast për baj dikon 300 feather, edhe tash për vrejni që feather ka shku deri qëto. Nëse sheni që moska u afru shumë ofër, mëni me bo mask expansion këtu, dhe me thonë me rrit pak, unë e po e rriti veç pak sa me i kop komplet dhomë qështo. Edhe tash dhe me thonë e kena edhe videon e selektume, edhe dhomt, edhe mo nuk shihet kjo vija bordë këtu se e kena bo feather. Tani për shembull më është edhe te dhomt me rrit pak brightnessin, po du të me pas kujdes se kjo e rrit edhe brightnessin e komplet moskës selektimit, po për shembull më është veç pak qështo.
Çka po s'pun, shpresoj që ka pëlqy edhe peshani që shumë ma letë është me i bo dhomë të bordh në editim se sa live. Kështu që mundi me la dhomë 4 herë në ditë, nëse nuk e ka plan më bëj bordh, nuk bëhet, vadi hava. Nëse ka pëlqy që video, mos harro bani like, po që do të më bashku channelit për më shumë video, bëni subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.